A ke Klevion me frikë se gjithë thonë TikTok? Jo më vlla, s'ka lidhje burr, Klevio ja jena shajti i herë se pa ta bo gabim unë, e kupton? Unë të mbrojt Kozakun, e kupton, dola unë keq se mbrojta Kozakun, e kupton? Mi, atë Të shi ata dy pajtun, dola keq, po shife të shi, unë... Gjoj sekond, gjoj, a themi gjë. Ha. Por se Klevio është i frikshëm se të bën dëm, s'ke çaj bën, po gjoj tash. Po, po pra po, po gabimi ishte imi, o vlla, se unë bona gabimi i parë, ja kupton, ai... A është më i frikshëm në TikTok? Po, ta bo domin në burr, ka shumë njoftësi e burr, a kupton? Njeh shumë rob ta bo domin. Po pra ne po them o burr. A të bëj Pra ne po pyetje, them. gjoj, gjoj pak. Ha. Tashi, ti hyre, fole keq për Klevion, mbrojte Kozakun. Po, ata u pajtun, dola Po, keq unë, unë i kërkova falje atij se dola keq unë, a kupton? Një sekond. Tashi, ti mbrojte Kozakun. Kozaku të nxorri ti keq. Ti pse nuk u ktheve Kozakut? Pa varja burr të shi të rrim, bojmë luftë në për TikTok, a burra mo në burr të shi.